Mirëmëngjes. Përshëndetje. Si jeni? Mirë, faleminderit. Me që në flasë për temën e ditës që keme dosur aty në reklam. Po, patjetër. Po mirë më vetë gratë punojnë burra, çfarë bojnë burra? Se na ulin e burra dhe ka shumë ju për edhe. Po, sepse ju ku vendoni poshtë në i peme dhe pini në i gotrakie, kështu që prandaj gratë punojnë më shumë. Po vina ti dhe ne po dëgjoj po si e burra do bëjnë dot burr gratë, kështu të thonë. Atë e kuptoj unë, por sipas raportit Bankës Botërore, më rezulton që në Shqipëri 19% të punësorëve në bujqësi janë gratë, ndërsa burrat shkojnë në 16% diku. Mirë, po kështu po e çevi ideale, ja që dyra ime thotë se se çfarë me televizorin ne punojmë shumë, nuk është ndaj. Shiko mua, që ti jesh i sigurt për një gjë ti, që gratë janë shtylla kryesore e shtëpisë, kjo s'do mund të kuptohet. Që gruaja merret me punët e shtëpisë në mëngjes, që merret me bujqësi në drekë, që do të bëj ty të hash, që në darë ka lavazet të tjera dhe prap kjo s'do mund. Kështu që sado që të i ribini gjoksit ju burrave, pavarësisht se bëni gjoksin grop, si janë nga Vlora, prap nuk ja arrin të kaloni grave. Në rregull? Kështu që më shumë forca dhe bënim shumë punë dhe lijeni gratë pak qeta, sepse duhet rrisin dhe fëmijët gratë. Gjithë të mirë dhe mbare mirë. Mirë ishim me telefonatën e parë për sot, sigurisht që edhe burrat në këtë rast do të ndihen disi kështu, ama çfarë fut kot ky, ne punojmë gjithë ditën dhe çfarë bëjnë gratë tona. Gjithsesi, do të kuptoni që gratë kanë një peshë goxha të rëndësishme në familje. Presim një tjetër telefonat. Okej, nuk e kemi, gjithsesi mund ta bërpresim sërish. Pra, siç po thoja pak më përpara, me zhvillimin e vendeve, përqindja e popullsisë që punojnë në sektorin e bujqësisë, gjuetisë dhe peshkimit është duke rënë në fakt për gjatë viteve të fundit, por më shumë se 2/3 e popullsisë në vendet e varfra punojnë në bujqësi, përkundrejt më pak se 5% në vendet e pasura. Përmirësimi i produktivitetit në këtë sektor sjell reduktimin e vendeve të punës, si dhe reflekton paka më të larta si në rastin e malit të zi. Okej, kjo ishte informacioni që lidhej pikërisht me këtë përqindje, presim telefonatën e radhës. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, si je? Mirë. Mirë, faleminderit. Sa për temën që avon aty? Po. Ai që është çat burrë dua më shatua do punojnë të dy. Po, s'do mund ajo punë, po. Do njëherë pse pretendojnë pak? Ideja është këtu, pse pretendojnë burrat që punojnë më shumë se sa gratë? Po ne tani kanë thotë edhe burrit kanë çik privilegje më shumë dhe gruaja do punojnë. Shko mua, unë mendoj që ka ikur ajo koha e familjes patriarkale kur burri do të kishte atë autoritetin e vet në shtëpi, sapo fliste edhe kur e kishte gabim, gruaja do të ulte kokën, sepse realisht dem pa bandem në çfarë lloj kohe, gratë kanë qenë ato që bënin punat më të rënda në shtëpi, apo jo? Mirë, tamam, mos është. Për shembull, ty të ka qelluar ndonjëherë që larg qoftë ta kesh gruan e smur dhe të gatuash, të pastrosh, të lash çorapet, të lash rrobat. Ato punë do bërë. Po, jo, punë do bërë, po sa burra i bëjnë, kjo është ideja. Jo vetëm kur smur gruaja, po edhe shruaj tjetër. Unë këtë se thash atë muhabet. Burrë dua me shafua. Ja kuptoj. Tash në i bejte për këtë. E pra, për këtë po thoja, në i bejte për këtë burrë grua më thua, ke apo jo? Po. Ha më thuaj. Nga çorapa e në korç. Sa lezet të dosh. Nga do të shikosh syre me në skelet bosh. Fusha madhe pambarim. Mashallah krypëdhim. Mëshite qesim. Shumë dje se shumë mundim. Që patate respekt. Nësër janë i dërëzviz. Orman po janë në maliq. Pandja kapës s'ka fabrik. Kamenice në dvoran. Ujë top të libar. Mollë darë për reklam. Bobo shqitë në drenohë. Rakimani të shëron. Ujë në madi gurgullon. Ujë patë të libar e diverse që shushtarë. Falemderit. Okej, falemderit. Falenderoj për bejtën e këtij mëngjesi dhe të uroj ditë të mbar. Mirë, ishim me telefonatën e radhës. Në fakt na kishte munguar bejtegjiu i emisionit tonë, i cili her pas here na sjell edhe le të themi materialet që ai krijon vet. Sigurisht prandaj unë i quaj bejte, sepse të tilla janë, sepse nuk mund t'i quajmë poezi apo krijime të mirëfillta, por gjithsesi kanë edhe një sens humori brenda tyre. Kështu që përfshin edhe rajonin ton, që është rajoni pra qarku i Korçës, kështu që në këtë rast shkojnë një falënderim special për bejtegjiun, i cili bën të mundur edhe sjelljen e tyre nëpërmjet ekranit ton, por sigurisht që ulet në shtëpi dhe merret me këtë lloj pune kur i thon fjalës. Gjithsesi të shpresoj të jetë frytëdhënëse kur i thon fjalës dhe në mënyrë që të arrish të sigurohesh edhe në të ardhur kur
sepse përditshmja dhe jeta sigurisht kanë vështirësitë e tyre. 9:15 minuta është ora, ne do të vazhdojmë të presim telefonatat e këtij mëngjesi në 069 24 41 224. Është numri celular ku mund na kontaktoni. Sigurisht mund ta dërgoni edhe mesazhet tuaja. Tema e ditës së sotme lidhet me gratë dhe me bujqësi. Përgjithësi, gruaja edhe pse punon në bujqësi, duhet quhet si një punë shtesë e shtuar kjo, sepse në rast se do të punojë në bujqësi do të duhet ngrihet herët në mëngjes, pikë spari, t'i bëj kafen burrit, t'i vendosi gotën e rakisë aty për ta pirë ai që të ngrihet si zotëri. Pastaj duhet të bëj punë të shtëpisë, pastaj duhet të bëj fëmijët gati për në shkopësh apo për në shkollë. Pastaj duhet të niset për në punë. Duhet të punojë diku deri tek ora 12 e drekës dhe duhet të kthehet në shtëpi që të fillojë të gatuaj drekën. Pastaj duhet të fillojë të lajë edhe një herë pasi janë bërë pisë për shkak të drekës. Pastaj duhet të shkojë edhe një herë në punë dhe të kthehet fëmijët nga shkolla. Pastaj të fillojnë avazet e darkës, bëhet darka e tjera, do të përgatiten sërish për nesër. Pra ka kaq shumë punë që në përgjithësi, sidomos gratë të cilat jetojnë në zonat rurale, nuk kanë kohë të marrin as frym në përgjithësi. Edhe çuditërisht, fakti është se ato janë gjithmonë edhe më të diskriminuarat. Ndonjëherë duhet të vazhdojnë të përballen me pjesën e përçmimit nga burrat, me ndonjëherë edhe në dhuna që vjen nga burrat, sidomos në përfshatra që është më e theksuar. Pavarësisht se ato janë heroina. Shumë pak njerëz janë ata të cilët në fakt ja dinë vlerën grave, të cilat punojnë shumë dhe lodhen shumë, mbi të gjitha duke rritur qoftë edhe fëmijët e vegjël, sepse burrat në rast se qanë fëmija thonë po dal një herë unë se s'po e duroj dot këtë fëmijë që qanë këtu gjithë ditës, po dal të takoj një herë shokët dhe kthehet pastaj ku ka pushuar fëmija ose është në gjumë. Kështu që burra, sensibilizoni, pavarësisht forcës fizike që mund të keni, apo le themi çfarë do lloj gjëje tjetër, një rrogë më të mirë, pagë më të mirë, ku mund thoni që unë punoj këtu dhe unë të mbaj me bukë, unë ushqej familjen, ti po ti je vetëm nuk e bën dot të gjë. Pa gratë nuk bëni dot gjë. Kështu që mblidhni mendjen dhe mos ju gënjej mendja që mund t'ia dini çdo gjë vet. Tentoni të paktën jetoni 2 ditë pa gruan dhe shikoni se çfarë do të zënte ulliri do të hiqni. Dhe do të mbesoni pastaj në rast se do ta provoni. Ndërkohë që do të jemi në pritje të telefonatave, do të shohim dhe informacione të tjera, të cilat në fakt lidhen me përditshmërinë tonë, duke u ndalur në përgjithësi dhe tek informacion që lidhet me kafen, duke qenë se mund të ketë shumë njerëz që në fakt mund të jenë zgjuar tani dhe janë duke konsumuar kafen tekse na ndjekin në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Kështu që ju sugjeroj të konsumoni Prince kafen, me shijen e saj fantastike dhe unike të kafes turka. Por çfarë ndikon në shëndetin tuaj të pirët kafe çdo ditë? Të pirët kafe çdo ditë është kthyer në një trend apo vesë që ndihmon shumicën e njerëzve të zgjohen nga gjumi apo të jenë energjik në momente kur janë fizikisht keq. Shumë prej nesh nuk arrin të përqendrohen apo në punë nëse nuk pi një kafe më parë. Por a dini ju se çfarë ndodh me trupin kur konsumojmë çdo ditë kafe? Së pari, por gjithë ata që kanë një tension të ulët gjakut, ju shkaktojnë rritje e presionit të gjakut. Së fundi kafeja mund të shkaktojë rritje të presionit të gjakut, në mënyrë tipike kjo rritje është e shkurtër, e përkohshme dhe nuk do të rezultojë me efekte negative në planin e shëndetit afatgjatë. 2. Përmirëson humorin. Përveç parandalimit të sëmundjeve, kafeja lidhet drejt për drejt me trurin tuaj. Sipas Witherspoon, kafeina është shoqëruar me veprime pozitive në tru, duke përfshirë vigjilencë dhe vëmendje të përmirësuar mendore, ndihmë me përqendrim dhe një humor edhe më të përmirësuar. Së treti, ju mund të ulni shanset për zhvillimin e kancerit dhe sëmundjeve të tjera. Sipas studimeve, konsumi i kafes 3 deri në 5 filxhan në ditë lidhet me uljen e vdekshmërisë nga të gjitha shkaqet, zvoglon rrezikun e zhvillimit të diabetit tipi 2, si dhe ul rrezikun e sëmundjes së Parkinsonit. Ekspertët i kanë referuar kafes si një drogë që bën mrekullira për shkak aftësisë së saj për të parandaluar sëmundje të tilla. Së katërti, rrit nivelin e kolesterolit. Nëse kolesteroli është diçka për cilën shqetësoheni, duhet të kontrolloni 2 fish se si prodhohet kafeja juaj. 5. Mund të ndikojë negativisht në konsumin me tepëri, në rast se teproni sigurisht dhe pini 10 filxhan në ditë, sigurisht do të keni probleme me shëndetin më pas. Nëse konsumohet kafe me tepëri, disa individ mund të përjetojnë efekte negative anësore, të tilla si ankth, panik, pagjumësi dhe varësi ndaj kafeinës. 6. Ju bën më sportiv. Kafeina sjell performancë fizike të përmirësuar, sidomos në stërvitjet aerobika, por edhe në rastet e bujqësisë, sepse duhet të ulesh, ngrihesh, jesh i fuqishëm. 7. Ndihmon në përmirësimin e kujtesës sipas revistës Nature Neuroscience, konsumimi i kafeinës rrit konsolidimin e kujtimeve afatgjata tek njerëzit, pra bën që ju të mbani më shumë mend, kështu që të mbani një ngjarje të fiksuar më shumë në trurin tuaj. Ndërkohë kemi një mesazh në studio i cili na shkruan nga fshati Fanj.
zonja që na ka telefonuar pikërisht ditën e djeshme, sa i përket edhe problematikës që kishin me bashkinë e Prenjasit dhe Njësinë Administrative Qukës, por edhe me kryeplakun e fshatit, ndërkohë që zonjës, si themi, që dje ne dhe kemi pasur të pamundur të komunikojmë për shkak se ka qenë ditë pushimi dhe njerëzit ishin duke dalë, kështu që besojmë që sot mund të marrim një përgjigje konkrete në lidhje me problemin. Shkruaj që unë falenderoj që na ndjek dhe na rikujtoni problemet që na keni ngritur pikërisht në këtë emision mëngjesi. Ndërkohë dalemi pak edhe tek bira, duke qenë se shqiptarët përgjithësi kanë një preferencë të shtuar për alkoolin, por mbi gjitha edhe për birën. Përgjatë viteve të fundit, trendi më i mirë dhe më i preferuar për shqiptarët rezulton të jetë bira Peja, për vetë faktin se është një birë me cilësi dhe kualitet dhe mjaft të preferuar tashmë, kjo referuar dhe shifrave të shitjeve të cilat sigurisht arrin në nivele maksimale. Por ne do të ndalemi në Gjermani. Gjermanët kanë shpenzuar 8 miliard euro për bira vetëm në vitin e kaluar. Gjermanët shpenzuan mesatarisht 100 euro për kokë banor vitin e kaluar duke bler bira apo pije me përmbajtje të birrës. Shifra dole nga një studim i tregut që bëri kompania Nielsen. Sipas saj, në vitin 2018 në Gjermani u shitën rreth 6.1 miliard litra birë, 2.9% më shumë se sa vitin paraprak. Çakullimi u rrit për 7%, përkatësisht në 8 miliard euro, pasi pothuajse të gjitha brendet e njohura të birës i rritën çmimet e tyre. Sipas studiuesve të tregut, bira klasike si Pilsner u ballafaquen me konkurrencë në rritje, ndërsa birat jo alkolike u bën gjithnjë dhe më popullore. Është ky pra materiali i publikuar në lidhje me ata të cilët fakt janë dhe mund t'i quash dhe baballarët e birrës, sepse edhe birat më të famshme të huaja që importohen në Shqipëri janë prodhuar pikërisht në Gjermani. Kujtojmë këtu edhe festën e birrës që bëhet në Gjermani, që është një ndër festat më të mëdha botërore dhe ku ka një numër të papar njerëzish që shkojnë për të festuar festën e birrës, të cilën nuk po më kujtohet muajin në cilin festohet, por gjithsesi në tetor, pra në muajin tetor. Kështu që edhe ju që keni mundësi për të ose mundësi monetare, pse mos shkoni ta provoni një festën e birrës në Gjermani, është një aktivitet super fantastik, por duhet ta kesh, si thaj, pak edhe stomakun e madh edhe zorën e trashtë në mënyrë që të arrini të konsumoni shumë birë edhe portofolin kukurec, kur i thon fjalës, në mënyrë që të mos keni probleme se ngeleni pa birë pastaj për shkak se u mbarojnë paratë. Gjithsesi edhe në Shqipëri, shqiptarët janë bërë goxha birdashës, sepse realisht përgjatë viteve të fundit ka një nivel shtuar të konsumit të birrës. Përgjithsisht janë të apasionuar pas birrave të importit, sesa pas birrës vendase. Gjithsesi, siç e thash edhe pak më herët, bira Peja tashmë mbetet një nga birat më të preferuara të gjithë shqiptarëve, referuar edhe sasisë së shitjeve. Bira Peja Kanaçe vazhdon të mbetet një nga më të preferuar për vetë faktin që është mjaft portative për t'u marrë në për pikniqe të ndryshme, kur dalin jashtë në përshëtitje këto organizimet të ndryshme që bëjnë, dhe është mjaft portative, sigurisht që ka edhe një çmim mjaft favorshëm. Dhe nga ana tjetër, pastaj shishe edhe bira në shishe, birës Peja, e cila vjen edhe si birë e zezë, por në këtë rast edhe si birë pa alkool apo edhe pjesa tjetër me alkool, është mjaft e preferuar për të mos shkuar më pas tek birat me bidon, të cilat ndryshe nga shumë birat e tjera, të ofrojnë 2 litra brenda tyre me një çmim shumë të leverdishëm. Kështu që prandaj dhe bira Peja tashmë për shkak të cilësisë, korrekcisë dhe konkurrencës mjaft mirë ka arritur në nivelet maksimale të shitjeve të saj. Mirë, ne do të shkëputemi për muzikë dhe rikthehemi sërish pas pak në studio. Baba Stars është me High 2 dhe DJ Snake Taki Taki në vazhdimsi. Pak ritëm muzikor në këtë, le themi, mes emisioni dhe rikthehemi sërish pas pak për të vazhduar me pjesën e fundit. Do të jemi me komunikimin me ju, me informacione sigurisht nga shëndeti, por dhe zhvillimet të tjera. Rikthehemi sërish në studio pas hapësirës muzikore dhe asaj publicitare në lidhje me Jafa Champions, sigurisht për të vazhduar të arruam stirolapsin, gjithsesi për ta pasur dhe për të shnuar dhe gjitha problematikat që mund të vinë nëpërmjet telefonatave të ditës së sotme. Sigurisht, që thash, ne do të vazhdojmë të jemi në transmetim të drejtë për drejtë edhe për këtë mëngjes, deri në orën 10:10, ndërkohë që sapo na ka mbritur edhe një mesazh në studio. Mirëmëngjes, sa për temën bujqësinë e mban puna, ka punë edhe për burrin edhe për gruan. Respekt thot nga Gishtenjasi. Respekt edhe për juve, sigurisht që ka punë edhe për burrin edhe për gruan, por të paktën sipas të dhënave rezulton që pjesa më e madhe e punësuarve në le të themi bujqësi rezultojnë të jenë gratë, kështu që më shumë, sikur të kishte burrat, s'do ishte keq kur i thon fjalës dhe gratë të merreshin me gjëra të tjera. Gjithsesi, kam një lajm, le të themi, që besoj do të ketë interes nga një pjesë e mirë atyre të cilët fakt ndjekin telenovela turke, që lidhet me aktorin e famshëm turk ose njohur ndryshe si, le të themi, një nga aktorët më të preferuar edhe në Shqipëri.
Kivan Shtatlituk së shpejti do të vinë në Shqipëri, aktori i famshëm turk Kivan Shtatlituk së shpejti do të vizitojë Shqipërinë dhe këtë bëri të ditur drejtori i programacionit Albert Dumani, që punon në TV Klan. Ky i fundit pas ditën e djeshme, i cili ka qenë i ftuar edhe në emisionin Rudinës, tha lajmin në fjalë dhe pohoi se ndër të tjera Kivan Shtatlituk është një person tepër i thjeshtë dhe sillet mirë me çdo. Duke qenë se ka një numër të lartë fansash në Shqipëri, ardhja e tij do të lumturonte pa mas shumë shqiptar. Dumani ka thënë gjithashtu gjatë intervistës se ka takuar Kivanin për herë të parë gjatë xhirimeve të serialit Çarpisma. Ndërkohë Kivan Shtatlituk ka pasur disa seriale të shfaqura në Shqipëri në televizionet e ndryshme kombëtare dhe sigurisht është një nga aktorët e preferuar jo vetëm të rinjve dhe të rejave, por në përgjithësi edhe të moshave më të rritura, të cilat në fakt kanë një preferencë të shtuar ndaj këtij aktori turk në lidhje me personazhet që ai ka luajtur në filma të ndryshëm. Dhe sigurisht tashmë ardhja e tij në Shqipëri, që besoj do të jetë në Tiranë, është një lajm i mirë për të paktën ata të cilët kanë mundësinë për të shkuar dhe për të marrë pjesë në aktivitetet që mund të zhvillohen dhe që besoj të bëhen publike në të ardhmen. Ndërkohë, numri jonë i telefonit është 069 24 41 224, ku mund të na shkruani mesazhet tuaja, por gjithashtu edhe mundet që të na telefononi për të komunikuar me ne në këtë transmetim të drejtë për drejtë, ndërkohë që ne do të sjellim dhe informacione të tjera në vëmendje. Do të ndalemi tek një prodhim bujqësor në këtë rast, i cili ka të bëjë me brokolin, dhe do të ndalim tek të mirat që sjell konsumimi i brokolit dhe lakrës jeshile në organizmin tuaj. Brokoli është ndoshta një nga ushqimet më të shëndetshme. Ai është i pasur me antioksidant, ndërsa besohet se ul rrezikun e kancerit. Brokoli i zier në avull madje ul edhe kolestrinën. E njëjta gjë vlen edhe për perimet e tjera që lidhen me brokolin, si lakra e gjelbër, lakra e zakonshme dhe lakra e Brukselit, por vetëm nëse nuk i hani shumë, paralajmërojnë shkencëtarët dhe nutricionistët. Lakra e gjelbër është bërë kohët e fundit një ushqim i shëndetshëm, i famshëm dhe super ushqim i pastër, ndërsa lista e përfitimeve të saj shëndetësore është e gjatë, nga antioksidantët, përmirësimi i shëndetit kardiovaskular, efektet antiinflamator, e deri tek reduktimi i rrezikut të zhvillimit të kancerit. Por konsumimi i sasive të tepërta të lakrës së gjelbër mund të jetë një gjë mjaft e keqe. Sasia e tepëruar e lakrës së gjelbër mund të shkaktojë hipertiroz, një gjendje kjo në cilën gjendra tiroide nuk prodhon mjaft hormonet të tiroides, shkruajnë Yahoo Health. Jennifer Berman shkruan për New York Times se ajo dikur ishte një adhuruese e madhe ushqimit të shëndetshëm, pinte lëngje të freskëta dhe të perimeve dhe hante shumë perime të gjelbra çdo ditë. Imagjinoni tronditjen time kur mjeku në ekzaminimin diagnostikoi hipertirozën, e cila është shumë e shpeshtë te gratë më të vjetra se 40 vjeç. Kur u ktheva në shtëpi, shikova në internet listën e ushqimeve të cilat duhet t'i shmangni. Pra, në këtë rast ju mund ta konsumoni lakrën jeshile, por jo duke abuzuar me të. Në krye të listës ka qenë pikërisht lakra e gjelbër, ajo e cila çdo mëngjes konsumohet edhe si lëng, dhe pastaj brokoli, lule lakra, lakra e Brukselit, lakra e zakonshme dhe lakra e jeshile. Një perime që kam konsumuar, thotë e intervistuar, në sasi të mëdha, sepse konsideroi se parandalonte kancerin, zbulonte Jennifer Berman. Frutat dhe perimet e freskëta kanë pasur një ndikim të madh edhe në dhëmbët e saj. Pas ekzaminimit, dentisti tha se do t'i kishte dhëmbët në gjendje më të mirë, po të kishte ngrënë çokoladë dhe po të kishte pirë lëngje të gazuar në vend të ujit të freskët dhe të filtruar me limon. Si duket, sheqerna natyror në lëngjet të frutave dhe perimeve mund të shkaktojnë prishjen e dhëmbëve, dhe limoni, edhe pse i pasur me vitaminën C dhe bioflavonoide, të cilat ndihmojnë në parandalimin e kancerit, në masë të caktuar dëmtojnë zmaltin i cili mbron dhëmbët. Pra, gjithmonë kur abuzoni me këto lloje produktesh. Nëse doni të shmangni pasojat negative të konsumimit të lakrës së gjelbër, gjithsesi duhet të zjeni përpara se ta konsumoni dhe kështu në masë të madhe do të zvogloni rrezikun. Me zjerjen e lakrës së gjelbër reduktohen aspektet që kontribuojnë në shfaqjen e hipertirozës. Ndikim negativ në tiroide në përgjithësi kanë perime si lakra e gjelbër, brokoli, lakra, lule lakra, rrepa dhe lakërishtja. Prandaj duhet dozuar sasia e këtyre perimeve kur i konsumoni. Përgjithsesi, ato kanë efekte mjaft pozitive në shëndetin tuaj, kështu që vazhdojnë të konsumoni në vakte të ndryshme, jo në sasi të tepëruar, por mbi të gjitha në sasi të kontrolluar, në doza të kontrolluar, në mënyrë që të keni mundësinë për të marrë vërtet vlerat e nevojshme nga këto lloj perimesh, të cilat sigurisht në këtë rast kanë dhe plot të mira shëndetësore. E duke qenë se jemi në një kohë e cila pak a shumë ka të bëjë me luhatje temperaturës, ka do të thotë që edhe alergjit janë në përkëmbë, do të sillim me disa këshilla të tjera që në fakt duhet të tregojnë të kujdesshëm për të mos shkuar në komplikacione të rënda.
Ndotja e ajrit, polenet e luleve, bimët barishtore janë faktorë që ndikojnë në prekjen nga alergjitë e stinës. Shpesh alergjitë e stinës ngatrohen me virozat e zakonshme, ndonë se këto të fundit janë patologji që zgjatin pa kohë, 3 deri në 10 ditë në dallim nga sëmundjet alergjike dhe kohë zgjatje disa javore në pranverë dhe vjeshtë. Këtë vit janë shtuar rastet e personave të prekur nga alergjitë dhe mjekët thonë se pacientët i ngatrojnë alergjitë me virozat dhe i neglizhojnë ato, duke mos u drejtuar qendrave shëndetësore apo spitaleve në kohën e duhur. Por cilat janë shenjat klinike të alergjive? Sipas mjekëve, shenjat janë kryerje dhe skuqje e syve, lotim, kryerje të hundës, sekrecione nazale të ujshme, kryerje të pjesës së sipërme të qelizës së gojës, kryerje të fytit, koll, probleme lëkure e të tjerë. Por mund të ndodhë po ashtu se nëse alergjitë nuk trajtohen, çojnë edhe në komplikacione më të rënda, deri tek astma bronkiale. Shpesh të sëmurët paraqiten tek mjeku vetëm në rastet më të rënda, kur janë vështirësi në frymarrje. Moshat e reja janë më të prekurit, por nuk përjashtohen edhe personat e grup moshës 50 vjeçare apo 60 vjeçare. Kështu që në rast se keni të tilla simptoma që unë i përmenda edhe pak më lart, duhet që të filloni të shqetësoheni për veten tuaj dhe të merrni masat e duhura në mënyrë që të mos keni probleme të tilla. Ndërkohë, për një nga këngëtarët paktën që është e mirënjohur në botë dhe që në fakt është cilësuar edhe si princesha e popit, jo mbretëresha, sepse mbretëresha është Madonna, bëhet fjalë në këtë rast për Britney Spearsin, e cila duket se vazhdon të ketë probleme të vazhdueshme me shëndetin mendor dhe së fundmi është parë të fotografohet edhe nga disa paparazzi. Përpara disa muajsh, këngëtarja Britney Spears u shtrua në një klinikë private për të trajtuar për shëndetin mendor. Ditët e fundit të Pashkëve, ajo fotografuar duke dalë nga një hotel në Beverly Hills së bashku me të dashurin e saj, Sam Asghari. Kjo ishte hera e parë që ajo dilte në publik dhe mediat e rozë shkruajnë se ato e kaluan të gjithë ditën bashkë. Në janar vitit 2019 filluan probleme shëndetësore për Britney, të cilat lidheshin me sëmundjen e babait të saj. Mediat e huaja raportuan se ylli i muzikës u shtrua në spital jashtë vullnetit të saj me urdhër të babait Jamie Spears. Jamie pretendohet se mori këtë vendim për shkak se ishte i shqetësuar për shëndetin e vajzës së tij. Kujtojmë që pak ditë më parë ajo lajmëroi edhe largimin për pak kohë nga muzika, megjithatë duket se tashmë Britney ndjehet pak më mirë pasi është larguar edhe nga spitali. Siç shihet edhe në fotot që jeni duke parë në ekran, këngëtarja ka veshur një fustan të kuq, një palë sandale ngjyrkafe dhe duhet thënë se ajo duket e dëshpëruar dhe e lodhur në shoqërinë që ka edhe me të dashurin e saj teksa del nga hoteli. Pra, imagjinoni se si njerëz të mjaft të famshëm dhe në këtë rast me yje mbar botëror siç është edhe Britney Spears, por edhe shumë aktorë dhe këngëtarë të tjerë të muzikës mbar botërore, pësojnë të tilla trauma duke, le të themi, rrezikuar seriozisht jetën e tyre. Jo në pak raste keni pasur mundësinë të shikoni edhe faktin se si njerëz të mirënjohur të ekranit mbar botëror kanë humbur jetën për shkak të mbidozave si pasojë e përdorimit të drogave të forta. Apo e të tjerë e të tjerë. Kështu që besoj që ata nuk janë njerëz, siç mund të shikoni nga ekrani, që janë njerëz kështu që pa shqetësuar dhe pa prekshëm, por janë njerëz të cilët sigurisht kanë problemet e tyre edhe me lidhje me përditshmërinë në punë apo edhe problemet të tjera. Ky pra ishte informacioni në lidhje me Britney Spearsin. Duket se ka një problem të vogël, gjithsesi shkëputemi për pak një ose dy spote publicitare, rikthehemi sërish pas pak dhe vazhdojmë në minutazhin e mbetur në këtë emision. Studio pas hapësirës muzikore dhe ndjes për problemin e vogël teknik që u shfaq pak më përpara, ndërkohë që do të vazhdojmë në 3-4 minutat e mbetura në fund të këtij emisioni mëngjesi për të munduar të shfrytzuar ashtu sa duhet këtë minutazh, ndërkohë që numri është në ekran, jeni të lirë për të na telefonuar ose për të na shkruar, ndërkohë që do shohim edhe një lajm të fundit që lidhet me situatën politike në vend, që ka të bëjë me zyrtarizimin e koalicionit opozitar, e cila tashmë ka dalë edhe në një marrëveshje prej 10 pikash. Koalicionit të Partisë Demokratike do t'i bashkohen partitë kryesore të opozitës, të cilat kërkojnë zgjedhje të lira dhe të ndershme pa Edi Ramën kryeministër. Sipas pikave të marrëveshjes, Partia Demokratike do të futet në zgjedhje vetëm nëse ikën Rama, ndërsa janë 7 parti që do të nënshkruajnë me PD-n. Këtë lloj koalicioni opozitar janë LSI-ja, Partia Republikane, LZHK-ja, PPD-1-ja, Partia Agrare Ambientaliste, PDK-ja dhe PDIU-ja. Marrëveshja ka 10 pika. Pika e parë, krijimi i një koalicioni të bashkuar opozitar qytetar për zgjedhjet e ardhshme në vend. Pika e dytë, partitë nënshkruese të këtij koalicioni do të regjistrohen në zgjedhje vetëm pasi të jetë krijuar kushtet për zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Pika e tretë,
Rruga e vetme për të garantuar zgjedhjet e lira dhe të ndershme është formimi i një qeverie tranzitore me mandat të posaçëm për kthimin e legitimitetit politik të qeverisjes në vend nëpërmjet zgjedhjeve të përkohshme parlamentare, përgatitjen e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme parlamentare dhe vendore në Shqipëri, realizimin e reformës zgjedhore dhe ndjekjen e zbatimit të saj në fokus të veçantë shkëputjen e lidhjes mes politikës dhe krimit, luftën ndaj fenomenit masiv të blerjes së votës, intimidimit kriminal mbi zgjedhësit, krimin e pabarazisë mes partive politike pjesëmarrëse në zgjedhje, krimin e një klime të besimit për zbatimin e reformës në drejtësi jashtë çdo ndërhyrje politike, krimin e kushteve të nevojshme për të përshpejtuar nisjen e negociatave të Shqipërisë për anëtarësimin në BE dhe ndërmarrjen e çdo reforme të nevojshme për këtë qëllim. Pika e 4. Në mbrojtje të demokracisë dhe zgjedhjeve të lira të ndershme, partitë nënshkruese të këtij koalicioni angazhohen të mos lejojnë asnjë farsë elektorale të organizuar nga qeveria ilegjitime e Edi Ramës. Pika e 5. Pamundësimi i mbajtjes së zgjedhjeve të diktuara nga pakti i Edi Ramës me krimin organizuar dhe paratë të tyre të pista të realizohet përmes përshkallëzimit e aksionit opozitar në të gjithë vendin. Pika e 6. Rikonfirmojmë vullnetin tonë se integrimi evropian i Shqipërisë është rruga e vetme për t'i dhënë fund tranzicionit të zgjatur. Shprehim vendosmërinë tonë të plot për të ndërmarrë çdo hap që bën realitet rrugëtimin e pandalshëm dhe të shpejtë të Shqipërisë, familjen evropiane. Pika e 7. Angazhohemi për të unifikuar dhe miratuar një platformë të përbashkët për çlirimin e ekonomisë nga oligarkia dhe krimi me mbështetje qeveritare apo politika të rënduese fiskale. Ky trinom është përgjegjës për rritjen e papunësisë, largimin e investimeve të huaja, falimentimin e fermerëve dhe sipërmarrjen private. Kjo platformë e përbashkët ka për qëllim nxjerrjen e vendit nga kriza e rëndë ekonomike për të krijuar punësim, zhvillim, mirëqenie dhe mundësi të barabarta për të gjithë. Pika e 8. Angazhohemi për luftë pa kompromis ndaj krimit të organizuar, korrupsionit dhe pastrimit parave të pista, si dhe mungesa kryesore e stabilitetit dhe zhvillimit të vendit, sigurinë dhe mirëqenien e qytetarëve. Pika e 9. Mbështesim çdo qytetar të drejtat dhe liritë themelore të cilit dhunohen nga veprimet arbitrare të institucioneve shtetërore. Dhe pika e 10. Angazhohemi për një marrëdhënie elektorale me çdo individ apo parti politike të identifikuar aktualisht si opozitare, bazuar në parimin e proporcionalitetit dhe integritetit të nënshkruesve. Koalicioni i bashkuar opozitar dhe qytetar ngarkon Partinë Demokratike të Shqipërisë si partia më e madhe e koalicionit për realizimin e marrëveshjeve individuale apo në grup për zgjedhjet me të gjitha palët nënshkruese, partitë politike të koalicionit opozitar. Kjo pra ishte edhe marrëveshja e partive opozitare, të cilat tashmë kanë nënshkruar edhe marrëveshjen me Partinë Demokratike, në sa i përket 10 pikave të marrëveshjes, të cilat kanë të bëjnë edhe me zgjedhjet e lira të ndershme në Shqipëri pa kryeministër Edi Ramën, intimidimin e zgjedhësve, blerjen e votave, krimin organizuar, paratë e pista, realizimin e zgjedhjeve në kushte shumë të mira e të tjera. Pra, pikërisht janë 7 parti opozitare, që tashmë do të jenë pjesë e këtij koalicioni opozitar dhe që kanë nxjerrë dhe këtë, le të themi, marrëveshje me 10 pikat, që janë dhe kushte, le të themi, ndaj majorancës qeverisëse në këtë rast në mënyrë që do të marrin pjesë në zgjedhje, që besoj zgjedhjet më të afërta janë zgjedhjet e 30 qershorit, zhvillimet do të tregojnë nëse do të ketë ndonjë tryezë dialogu në lidhje me këtë pjesë apo jo, por gjithsesi Partia Socialiste vazhdon të deklarojë dhe të ngulmojë se zgjedhjet do të mbahen në 30 qershor, për vetë faktin se edhe ndërkombëtarët në vizitat e tyre që kanë zhvilluar me përfaqësues të partive politike në vend kanë deklaruar se kemi të bëjmë me një parlament legjitim dhe një qeveri të njohur, me zgjedhje të le themi të certifikuar nga OSBE-diri dhe institucionet e tjera ndërkombëtare, dhe në këtë rast sigurisht që do të njihet ky parlament dhe i ka bërë apel edhe Partisë Demokratike apo dhe partive të tjera opozitare për të bërë pjesë e zgjedhjeve të 30 qershorit, ashtu siç kanë cilësuar si diçka të gabuar edhe pjesën e djegjes së mandatave që u bë disa kohë më parë nga ana e Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim. Pra, kemi të bëjmë me 7 parti opozitare, të cilat tashmë janë angazhuar për të zbatuar ato se çfarë unë lexova pak më poshtë, dhe kemi të bëjmë me partitë, pra siç është LSI-ja e Monika Kryemadit, Partia Republikane Fatmir Mediut, LZK-ja dhe PBD-ja gjithashtu që është e minoritetit grek, Partia Agrare Ambientaliste Agron Dukës, PDK-ja e Nart Ndokës dhe PDU-ja që është partia e Çamve. Pra, to janë partitë që tashmë janë bashkuar koalicionit opozitar dhe që kanë marrë dhe angazhimin për zbatimin e 10 pikave të mëposhtme që unë solla në vend. Pra kemi të bëjmë me partitë vogla, të cilat her pas here lëvizin sa majta sa djathas në varësi edhe të koalicioneve që
organizohen dhe me figura politike të cilat nuk janë pak të njohura në Shqipëri, të akuzuara për her pas here dhe për afera të ndryshme, por që këta janë, kur i thon fjalës, këta kemi, si nga magjorata qeverisëse, si nga partitë opozitare, sepse sigurisht të lëshosh vendin e një kryetari partie të rinjve, sigurisht nuk është as pak e lehtë, ashtu siç të zvendësosh kryesinë, antarët e këshillave të tjerë, nuk është një punë as pak e lehtë. Gjithsesi, me dhe për të parë se çfarë do të ndodhë në ditët dhe javët në vazhdim, në mënyrë që të shikohet mundësia në rast se do të kemi zgjedhje në 30 qershor apo jo, në një anë duket sikur edhe Partia Socialiste stopuar disi, sepse deri para dy javësh vazhdonin këto takimet intensive për bashkinë që duam, që bëheshin prezantimet e kandidatëve të cilët do të garonin në bashkitë respektive, dhe ky lloj takimi tashmë është ndalur. Duket se edhe vetë Edi Rama përveç se intervistave televizive të kuptimit të lajmeve që realizon vetë, ka ndalur edhe daljet mediatike nëpër emisionet politike në televizionet shqiptare. Pra, kemi të bëjmë një situatë në cilën diskutohet thellësisht se çfarë do të bëhet, dhe përderisa është ndalur kjo çështje e prezantimeve, duket sikur situata mund të ndryshojë disi në një tryezë negocimi me ndërmjetësim ndërkombëtar për zgjidhjen e këtij ngrohtësi politik. Por deri atëherë, sigurisht ne do të presim dhe do të jemi në pritje të këtyre zhvillimeve. Ishte gjithçka për sot. Faleminderit që qëndruat me mua edhe për ditën e sotme. Bashkë ne takojmë sërish nesër në mëngjes, duke shpresuar se dita juaj do të jetë e bukur dhe e këndshme. Ndajemi këtu së bashku, shihemi nesër në orën 8.